jam potencuar qartë se stanë flet me logikën e menijut të fundshek të fundgushtit vitit 1939. E kam fjallën për marveshin Molotov dhe Hitleri, i dërguar i ti, që do t'i hapte pastaj rrugë ndarjes sferave të interesit të Gjermanisë Hitleriane me Bashkimin Sovjetik të Stalinit. Zëvendësi i BE-s, Peter Stano, në një farë mënyre, përmes kësaj deklarate, gjykoj unë se është bërë sërish avokati Serbisë. Ai pohon se na qenë ka për keqardje një që praktikat e vendosura të imit serbe të Kosovës që të votojnë Kosovë për zgjedhjet parlamentare serbe me leximin e OSB-s nuk janë lejuar tash. Është e vërtetë se deri vitin 2021 gjitha praktikat e qeverive pararendse është trajtuar Kosova gati thjesht si krahin serbe. Me nga pala e Bashkimit Evropian, nga Komisioni Evropian, nga zëdhënësat e Komisionit Evropian është marrë në konsiderat qëndrimi i peshës që se ka njohur statusin e Republikës Kosovës, duke e njohur rezolutën 1244 dhe Kosovën si pjesë përbërëse të Serbisë. Po, a i nuk përfaqëson veten aty, profesor? A i nuk përfaqëson veten? Përfaqëson një linjë të diplomacisë së Bashkimit Evropian, besoj? Po, për fat keq, Komisioni Evropian për vazhdimisht po bjen ndesh me Parlamentin Evropian, me strukturën më demokratike të Bashkimit Evropian, dhe kështu është krijuar një linjë specifike brenda Bashkimit Evropian që Kosovën më tutje e trajton si pjesë të Serbisë, nërka është një pjesë tjetër që pjesa e përzgjedhur e demokratike e Parlamentit Evropian e trajton ndryshe. Ky fakt, bashkë me përpjekën këmgullëse për të rikëthyrë qështën e bashkësis komunave me shumit serbe si prioritet që ishte gati të ushtet këmgullje intenzive e një piese e kësaj lagje të diplomatëve të bashkimit evropian, cilës për fat keq i prinë Borrelli, si pas mendimit tim, ndërka që Stano është thjesht vetëm zëdhënës i kësaj rrymë, vazhdojnë të trajtojnë Kosovën si pjesë integrale të Serbisë dhe të drejtën e pjesëmarrjes së serbëve në zgjedhjet e Serbisë e konsiderojnë si krejtësisht legjitime. Është e qartë, këtë frymë kishin toleruar qeveritë paraprake duke bashkëqeverisur me Radojçiçin dhe kriminalët tjerë dhe duke i mundësuar një lloj bashkëqeverisje të Kosovës me Serbinë. Kjo epokë ka marrë fund me 14 shkurt vitit 2021 dhe nuk rikthehet dot. Dhe natyrisht Stano dhe të tjerët mund të vajtojnë atë periud, por ajo nuk kthehet.